Situata pas tërmetit në bashkinë e Kurbinit, pra qytet mjaft të vështirë, 28 pallate kanë pësuar dëmtime serioze, 8 prej tyre janë bllokuar me shërit nga bashkia, pasi ekspertët i kanë vlerësuar si të pabanueshëm, disa prej banorëve vijojnë të qëndrojnë brenda, duke sfiduar frikën e të tjerë kanë nisur të marrin rendit për të shpërngulur nga aty. Banorë këtu jena shumë të rëmoksim, jena nuk e di çfarë them, jam vetë i shtati, jena e kretë jashtë. Kjo pret me ra, ditë, ora, sekund një sekund me ra për është. A e kjo ka të një zhjithë? Asë në zhjithë, bashkia me forcët e veta, thojnë du t'japim në i badanin e gjanë, po, ta shtimun vetë i shtati me, nënë e kam me të smunë, me sklerozë, nuk rritë në qatër. Kena vunë do këshu, do, si ti badanin, që në të në ka pak një dy tip dyqanit vogël, në ka për nejë, në ka të 5 familje në këtu. Do më dhime se dush, jashtë, qëllë të hapën. Edhe unë jetoj në Laçin 3, në palatit 86-ta. Nga fillimi, deri në katin e 5, ka ra komplet si palat, kanë hi kretë këmëshit. Asni nuk jeton, nuk banoj. Edhe unë banoj për jashtë, mi qadrë aty si jashtë vendos në para palatit. Asni lojë zidhës, kanë ardhë me verifiku se ku imi. Palatit, jetot, ekspertët, mjë vend shëriti, ja, njaj palati shëritin, njënit po, njënit jo. A kopten, a frik, po në zoje, nuk jetohet, jetohet, unë rrimren, nuk jetohet, unë hik, marro, jo. Në Kurbin janë ngritur 6 qendra akomodimi me 35 qadra dhe janë strehuar 500 qytetarë. Ata kërkojnë ndim pasi në qadër mungojnë krevatet dhe shumë ftohtë. Bashkia e Kurbinit vetëm na kanë dhënë batanie dhe duke hunger kaj sanduic, kaj gjo, asë edhe një loj një me tjetër. Se nga shkënimat, se nga vim, nuk e dim. Bashkia Kurbini që bën thirrje qytetarëve që të mos qëndrojnë në pallatet e bllokuara, pasi përbën rrezik për jetën e tyre. Kena vu shiritet dhe janë nxjerrë gjithë banorët jashtë, nuk lejohet me kërkushme jena sepse nuk ka si lloj sigurie. Në kushtet normale nuk jetohet, po të bie tërmet atëherë jo do. Nga tërmeti në Kurbin janë dëmtuar dhe shumë banesa private, si dhe objekte shtetërore. Gjithashtu qyteti Laçit prej 3 ditësh është pa ujë të pishëm, pasi tërmeti ka nxjerrë jashtë funksioni ujësjellësi në afërsi të depos.